kem shpresu për kësaj qeverie, edhe pse me thonë drejtën në ne kom votue, kom votu, po kom menu, edhe kem shpresu që do të na plëcoj, do të na realizoj kërkisa tuna. Banesa qa që për temperaturës lartë kemi jenë me alivanus edhe me nëzi kemi pështu për më tërjek të pusht, edhe na kanë ndihmue, prezent na kanë qenë nën stop. Mirë po, kemi kryo oksigeni, e kemi morë pak vete na petë, kemi reaguë për me shy banes, as 500 euro i marë 494 euro më dollin në konta. Pa kur gjë. Sa antarë në familjene? Unë jëmë 6 antarë. A punar a e kush? Jo, vetëm unë. Pravësisht, sa orë në ditë ju bjene punu? Po tash punojmë 12 edhe 13, për shambull. Fillojmë 8 deri në ora 7, mëromje, për shambull. Në trimën e kom, pram kam qenë të natën, deri në ora 8 mëngjesit. Po që ligje parashet që duhet punani 8 orë. A ju paguen orë shtesë? Po, saj për këtë Komuna e Prishtinës, ka shprej një vullnet mirë, është duke naj paguhe. Mirë po, tash sa kemi informata nga Ministria Punëve Brendshme ja ka ndaluë që mos ne e paguën, për shembull. Orë të shtesë, për shembull, edhe ndrimet e natës. E tjera komuna nuk i paguajnë hiç. Për shembull, sa kom informata, Komuna e Podujevës, mos gabusha, ja paguën, për shembull, ndrimet e natës edhe orë tepër nëse dalin, për shembull, nëse kur jeni intervenim ose se të në puna ju, specifike ju nuk e lenë, për shamull, jenë intervenim, nuk mundështi me lenë detyren e mukëthy, për shamull, ka përfunduar ari. E këto, për shamull, a më na jemë zhgënjumë totalisht, kem shpresu për i kësaj qeverie, edhe pse me thonë drejtën në ne kom votue, kom votu, po kom menu, edhe kem shpresu që do të na plëcoj, do të na realizoj kërkisa tuna, ose do të me në, do të na trajton ndryshe, për shamull, mirë po, as një, deri më tash nuk ka vullnet as nga dëshmëri për me nëjë plëcu dëshira tonë. Si qeveri tjera? Si qeveri tjera, unë deti shola shprej vullnet të këqyrëm tash, po shpresoj. Ka rrezikshmëri të lojshme të ndryshme, ose për shamu më thonë, sepse puna dhe specifika ju në është e atil, për shamu është që gjeta, për shamu është exit, për neve është në të kondër të në anglisht që thujnë, ose hyrja. E kjo është për shembull që na dallon mirë, po ku ka pse nuk paguhet rrezikshmëria ose pse nuk e di pse çfarë. Ndërun, a kina i rast gjatë intervenimit që e lëndu, nëse mundesh me ndamin? Po, kam rastin për shembull që s'ka, me të thonë drejtën, as 3 javë në fushë Kosovë një banesë, të cilët i falenderoj edhe përzemërsisht si stafin mjekësor të fushë Kosovës, të cilët na kanë gjenë prapë. Tre kolegë tu në gjatë intervenimit kemi pësu edhe në kanë dhonë oksigen. Banesa qa që për temperaturës lartë kemi jenë me alivanus edhe me nëzi kemi pështu për më tërjek të pusht edhe në kanë ndihmue, prezent në kanë qenë nën stop. Mirë po, kemi kryo oksigeni, e kemi morë pak vete na petë, kemi reaguë për me shy banesën, që cili ka ndodhur në 4-4 ose të 5 mos gabu, fram fushkosu, se edhe nuk kemi pa staf, 3-4 zjarë fiksa kemi qenë, se nuk ka, stafi ju në është për gjithë mu. Unë në 2004 të në kur ju më punësu, kemi qenë 17 mos gabu, fram ndërim. Tash jem 8 ndërim. Tash me logarish dhe ndërimi ka 8 vetë, asë për gjithë në jemi staf ma pak. E paga mesatore një zjarë fiksi, sa është? Paga mesatore një zjarë fiksi është tash 5 e kim koeficientin. Edhe me koeficient jem zhgënjim, në kanë lonë mas kjeshti që egzistan. Pe zjarë fiksa, sidomos zjarë fiksat, pe të në kategorive, zjarë fiksat e kanë koeficientin 5. 5, do më thonë, 105 erë, pi bjem 5, 525, bruto. Dërsa në konto, unë si zjarëfik që i marë, as 500 euro, i marë 494 euro më dollin në konto. Pa kur gjë. Sa antarë në familjene? Unë jëmë 6 antarë. A punar a e kush? Jo, vetëm, unë
dërsa munduna për me mbet gjallë dhe me egzistu, me punu punë ditësore ose sa të muaj për shkakun në përbujtësie, si unë si shoqja për me mbetu. Se unë i kom për shkakun vojza shkollohet, dy vojzat tash në shkollë të mesme me llogarit ato, se cila vojzë për shkakun më shkollu edhe më tu, në fushë Kosovë, i vynë për shkakun mas po këti 50 euro për udhë ose ndosë me hongër në kifle ose diçka. E është shumë vështirë për me, nëse s'punojmë, edhe jo mi bindë se çdo zjarr fikst nëse s'punon punë dytësore, për shembull punën e dytë ose ndaj më angazhue, nuk mundet më ia dalë.